shpjetimin, unë... Tashmë propozimet e Partisë Demokratike për procesin e dekriminalizimit teksa janë dorëzuar zyrtarisht mazhorancës, do të jenë edhe në dorë të ndërkombëtarve, të cilët do të japin vlerësimet dhe sugjerimet e tyre në lidhje me propozimet. Me konstruktivitet, ti lexojmë propozimet e gjithë secilit, të bëjmë dakord, të vazhdojmë punën, ti bëjmë dhe kërkesën ndërkombëtarve, kuvendi t'ia bëj kërkesën dhe të marrim të asistencën sa më parë që është mundur. Kështu që sigurisht do bëjmë kërkesë për kuvend. Kur ta gjykoni ju të arsyeshme? Por përpara se të shkoni në këtë pikë, palët janë përballur edhe me propozimin e hedhur mbi tavolinë nga mazhoranca, që të vendoset në raport edhe adresimi i çështjes së pandëshkueshmërisë. Sipas tyre, zyrtarë me rekorde penale të pagjykuara duhet të bëhen pjesë e reformës së dekriminalizimit. Në planin e punës së këtij komisioni, për vetë çështjes që lidhet me adresimin e personave me rekorde kriminale, të hymë edhe në çështjen e adresimit të kulturës së pandëshkueshmërisë, duke i dhënë prioritet ndërshkueshmërisë, e cila përfshin në vetvete edhe dekriminalizimin. Partnerët e Shqipërisë kërkojnë partnerët kultura e pandëshkueshmërisë, kultura që pretori partisë sënde edhe për ata politikanë që qëndrojnë për dyshin e komisionit për katër vrasje është ende tallet me ty këtu dhe çon ty me copa letrash, ndërkohë që nuk ka shkuar në gjykatë. Zoti Balla, Zoti Balla, drejtësia ka punën e vet. Që pas marrëveshjes së dhjetorit, Partia Demokratike ka ngritur idenë e krijimit të një platforme dekriminalizuese, të cilën mundi ta prezantoj zyrtarisht gjatë tryezës së komisionit hetimor të dekriminalizimit.